disa për jush keni dëgjuar se si është përgjigjur presidenti i Amerikës kur e pyetën një herë, ju mund të pyetën çfarë kanë pyetur. Se në fakt presidentin e presidenti i Amerikës i bën shumë pyetje. Pyetja që i bën është, a ke kërkuar ndonjëherë falje Perëndis? Edhe ju do thoni si është përgjigjur Donald Trump kësaj pyetje. Disa për ju që keni dëgjuar përgjigjen pyetjen që është bërë edhe Donald Trump thotë nuk i kam kërkuar ndonjëherë falje Perëndis sepse nuk kam bërë ndonjëherë gabim. Interesante. Por si do të përgjigjeshit ju kësaj pyetje? Donald Trump i do të përgjigjet, ka dhënë tash përgjigjen, po si do të përgjigjeshim ne këtë mëngjes? Sa herë kërkojmë ne falje? Nuk e di se e keni dëgjuar ndonjëherë ose ka rastisur, por unë edhe kam provuar personalisht, por edhe kam folur me persona të tjerë dhe kam lexuar madje edhe në libra që ju mund të shkoni në burg edhe të flisni me vrasin më serial, të mundshëm, pra një vrasës të madh. Edhe mund të pyesni, a jeni mëkatar ose e pranoni çka keni bërë? Përgjigjja e zakonshme dini cila është? Unë jam i pafajshëm. Si ka mundësi që një vrasës serial të thotë që unë jam i pafajshëm? Madje nuk pranojnë që jam mëkatar. Tani, Bibla, fjala e vetme e Perëndis na thotë që të gjithë njerëzit në fakt janë mëkatarë, nga natyra edhe nga veprimet. Nuk ka as edhe një të mirë, Bibla thot, as edhe një. Megjithatë, e dini cili është problemi? Problemi i mëkatit është që nuk dallojmë mëkatin. Ne jemi mëkatarë, por nuk e dallojmë që ose më saktë pranojmë që jemi mëkatarë. Po ju këtë mëngjes, a e pranoni pohimin e Perëndis në fjalën e tij? Që ju jeni një mëkatar apo mëkatar. Kur ju mëkatoni, pranoni mëkatin tuaj përpara Perëndis dhe përpara të tjerëve. A kërkoni falje Perëndis dhe të tjerëve. Pse nuk e shohim ne mëkatin? Dhe pse nxjerrim vazhdimisht justifikime për mëkatin? Nëse në fakt kthehemi te Zanafilla kapitulli 3, vargje 8-24, për të vazhduar në të mesazh që ne kemi qenë duke parë nga Zanafilla 3, të rënjes së njeriu në mëkat, edhe do të shikojmë së bashku pikërisht rënjen e njeriu në mëkat dhe shpresën e tij të vetme të vërtetë. Ne tashmë kemi parë në fakt vargjet 1 deri në 7, edhe kemi parë 5 hapat e 8 pjetës së tundimit që sollën mosbindjen ndaj fjalës së Zotit. Kemi parë tundusin dhe fokusin e tij, përfshirjen në diskutim rreth fjalës së Perëndis, pastaj kemi parë tundusin që mohon dhe shtrëmëron fjalën e Perëndis dhe vën dyshim mirësinë e Perëndis, pastaj tundimi që sjell mashtrimin dhe mosbindjen në fund fare, pasoja fatale e mosbindjes. Dhe të mëngjes ne do shikojmë së bashku vargjet 8-24, kështu që le ta hapim Biblën tek Zanafilla kapitulli 3, do lexojmë vargjet 8-24, kështu që ju ftoj të hapim Biblën atje. Pra, Zanafilla kapitulli 3, vargjet 8-24. Pastaj dëgjuan zërin e Zotit Perëndi që shëtiste në kopësht në fllallin e ditës, dhe njeriu e gruaja vet u fshehen nga prania e Zotit Perëndi midis pemëve të kopshtit. Atëherë Zoti Perëndi thirrri njeriu dhe i tha: "Ku je?" Ai u përgjigj: "Dëgjova zërin tënd në kopsht dhe pata frikë, sepse jam lakuriq dhe u fsheha." Dhe ai i tha: "Kush të tregoi se je lakuriq? Mos vallë ke ngrënë nga pema që unë të kisha urdhëruar të mos haje?" Njeriu u përgjigj: "Gruaja që ti më vure pranë, më dha nga pema dhe unë hëngra." Dhe Zoti Perëndi i tha gruas: "Pse e bëre këtë?" Gruaja u përgjigj: "Gjarpri më mashtroi dhe unë hëngra prej saj." Atëherë Zoti Perëndi i tha gjarprit: "Meqense bëre këtë gjë, qofshi mallkuar ndër gjithë kafshët e tërë bishat e fushave. Ti do të ecësh mbi barkun tënd, do të hash plur gjithë ditët e jetës tënde. Dhe unë do të shtij armiqësi midis teje dhe gruas, midis farës sate dhe farës së saj. Fara e saj do ta shtyp kokën tënde.
dhe ti do të plagosësh temrën e saj, temrën e farës së saj. Gruasi tha, unë do të të shtoj në masë të madhe vuajtjet e tua dhe barët e tua. Me vujtje do të lindësh fëmijë, dëshirat e tua do të drejtohen ndaj burrit tënd dhe ai do të sundojë mbi ty. Pastaj i tha Adamit, me qenë se dëgjove zërin e gruas sate, dhe hangre nga pema për cilën të kisha urdhëruar, duke thënë, mos ha prej saj, toka do të jetë e mallkuar për shkakun tënd, ti do të hash frutin e saj me mund tërë ditët e jetës sate. Ajo do të prodhoj gjemba dhe bimë gjembore, dhe ti do të hash barin e fushave. Do të hash bukën me djersën e ballit, derisa të kthehesh në dhe, sepse nga ai ke dalë. Sepse ti je plur dhe në plur do të rikthehesh. Dhe njeriu i vuri gruas së vet emrin Evë, sepse ajo qenë nëna e tërë të gjallëve. Pastaj Zoti Perëndi i tha Adamit dhe gruas së tij, i bëri Adamit dhe gruas së tij tunika prej lëkurave dhe i veshën. Dhe Zoti Perëndi tha, ja, njeriu u bë si një prej nesh, sepse një të mirën dhe të keqen, dhe tani nuk duhet të lejohet të shtrijë dorën e vet për të marrë edhe nga pema e jetës, kështu që duke ngrënë nga ajo të jetojë. Prandaj Zoti Perëndi e dëboi njeriu nga kopshti e Edenit, që të punonte tokën nga cila kishte dalë. Kështu ai dëboi njeriu dhe vendosën në lindje të kopshtit e Edenit kerubinët që vërtisnin nga çdo anë një shpatë flakëruese për të ruajtur rrugën e pemës së jetës. Amen. Kjo është hera e Perëndis për ne këtë mëngjes, kështu që le të lutemi së bashku që Zoti do të na flasë përmes fjalës së tij. O dashur, ne vim tani në praninë tënde si bijtë tu, si populli yt. Duam të dëgjojmë për te këtë mëngjes. Na fol o Zot për saj. Na mëso, na bind, na ndreq të na rrit në shenjtëri, dhe jemi tërësisht pajisur për çdo vepër të mirë për natën tënde. Lutemi ne në çmur të ditën të dashur. Amen. Mirë, siç e keni parë edhe nga ekrani tashmë shpresoj, mesazhi kryesor i këtyre vargjeve është që rebelimi mëkatar ndaj Perëndisë sjell dhimbje, konflikt dhe vdekje, por rrëfimi i mëkatit siguron që të marrim çfarë Perëndia ka siguruar në hirën e tij për ne. Pra Perëndia ka siguruar për ne çfarë ne përsëri mund të marrim prej tij për të kthyer përsëri tek ai. Dhe nëse në fakt shikojmë Zanafillën, ose tashmë kemi parë Zanafillën kapitulli 3 vargji deri në 7, është si thua një test që na tregon në lidhje me tundimin, pra çfarë ndodh kur tundohemi, por edhe si u tundua njeriu dhe ra mëkat. Pasazhi që ne kemi përpara është në mënyrë të pashmangshme duke na treguar neve rezultatet e rënjes në mëkat. Në fakt përmes këtij pasazhi Perëndia paralajmëron edhe Izraelin, sepse Izraeli është populli i parë që mori këtë libër, edhe ne gjithashtu na paralajmëron dhe na udhëzon që të rrëfejmë mëkatin tonë në mënyrë që ne të marrim atë çfarë Perëndia ka siguruar në mënyrë të hirshme për ne, pavarësisht se ne kemi rënë në mëkat, pavarësisht nga mallkimi i gjithçkaje për shkak të mëkatit të rebelimit ndaj Perëndisë. Pra jeta nuk është më, ne gjithë duhet të jemi tashmë të vetëdijshëm, ne kemi parë krijimin e Perëndisë dhe shohim krijimin siç është tani, ne jemi të vetëdijshëm, besoj të qartë që krijimi nuk është ashtu siç Perëndia e krijoi. Njeriu nuk është ashtu siç Perëndia e krijoi dhe për cilën Perëndia e krijoi. Ne jetojmë në fakt në epokën e rënjes së njeriu në mëkat, dhe Perëndia nuk e ka krijuar njeriu në këtë gjendje, por ne kemi rënë në këtë gjendje, rebeluar ndaj tij dhe kemi sjell pasojat e mëkatit mbi tërë njerëzimin dhe mbi tërë krijimin e Perëndisë, krijimin e mirë të Perëndisë, shumë të mirë të Perëndisë. Dhe ky pasazh na shpjegon neve edhe një herë, megjithëse ne kemi rënë në mëkat, na shpjegon neve se ne me hirën e mund të kthehemi tek Perëndia dhe na shpjegon gjithashtu pse njeriu punon me aq mundim. Pse ka aq agoni në botë, pse ka kaq konflikt, pse ka vdekje në botë. Mëkati e ka sjell edhe një herë këtë botë në këtë gjendje në cilën ajo ndodhet. Dhe vetëm heqja e mëkatit dhe pastaj heqja e mallkimit për mëkatin që e ka sjell dhe ka bërë Jezu Krishti, do të sjell këtë botë dhe këtë krijim në një krijim më të mrekullueshëm se çfarë Perëndia kishte në krijimin e parë. Pra edhe një herë, Izraeli dhe ne mësojmë që mënyra se si Perëndia i trajton mëkatarët e ka pikërisht Zanafillën tek mosbindja e parë. Pra pse na trajton Perëndia në këtë mënyrë? Sepse njeriu ka rebeluar, njeriu ka rebeluar ndaj Perëndisë dhe ka sjell
gjithçka, gjithë mallkimin e Perëndis mbi ne dhe mbi gjithë botën. Kështu që le të shikojmë, ose më saktë çfarë do të shikojmë, do të përpiqemi të shikojmë, si gjithmonë në raste duhen syze të tjera, më duket. Tre përgjigjet Perëndis ndaj rënies së njeriu në mëkat dhe pasojave të tij. Do të shikojmë, në fakt, tre përgjigje. Së pari do të shikojmë Perëndin na thret gjithmonë në pendim, së dyti Perëndia është i drejtë në gjykimin e tij dhe pastaj do të shikojmë që vetëm Perëndia mund të sigurojë për mbulimin e mëkatit. Nuk do të zgjatem në këto sepse ne do të shikojmë njëra pas tjetrës. Pra, pika e parë, përgjigjja e parë është që ne në këtë pasazh në vargjet 7-13 shikojmë që Perëndia na thret gjithmonë në pendim, në gjithë se mëkati na ka sjellë nën pasoja të tmerrshme fatale, që ne jemi krejtësisht pa aftë të kthehemi mbrapsht, të ç'bëjmë ose të ndryshojmë, edhe ajo çfarë ne mësojmë, pra, nëse mund ta përmbledhim përsëri, ndrysh njeriu në gjendjen e tij të rënë, mëkatare është i verbër ndaj mëkatit të tij dhe e justifikon gjithmonë atë. Por megjithatë Perëndia na thret të pranojmë dhe rrëfejmë atë dhe të kthehemi tek Perëndia. Në lejon t'ju kujtoj këtë që megjithëse ne po flasim për Adamin, ne po flasim për njerëzimin, po flasim për secilin prej nesh. Dikush mund të thotë se ka fajin Adami. Jo, nuk ka fajin Adami, edhe ne të ishim atje, do kishim bërë të njëjtën gjë si Adami. Ne vazhdojmë të përsërisim të njëjtën gjë që bën Adami. Do shikojmë pak më poshtë. Prandaj mos mendoni po flasim për Adamin. Jo, nuk po flasim për Adamin, në fakt po flasim për njerëzimin, po flasim për secilin prej nesh. Kështu që le të shikojmë pra këtë pikë edhe çfarë ne shikojmë, tre efekte të rënies së njeriu në mëkat. Tashmë kemi parë në vargun 7, do më vëfshi edhe një herë vargun 7 sepse duket sikur se vështirë do ishte me vargjet që kemi parë tashmë apo vargjet që vinë në vazhdim. Por çfarë kemi parë tashmë është efekti i parë i mëkatit është turpi dhe humbja e pafajësisë së njeriu për shkak të mëkatit që Adami rebeloi ndaj Perëndis. Pasojat në fakt ishin fatale jo vetëm për Adamin, por për tërë njerëzimin. Adami ishte kreu i racës njerëzore dhe Perëndia ka vepruar gjithmonë me njerëzimin përmes një përfaqësuesi. Edhe me lejoni t'ju jap një ilustrim. Në vitin 1912, Ismail Qemali shpalli pavarësinë e Shqipërisë. Do ju thoni të gjithë e dinë këtë gjë. Sigurisht që e dinë. Apo jo. Por çështja është këtu që kjo pati ndikim për të gjithë shqiptarët. Po kështu në vitin 1928, nëse nuk jam gabim, u shpall Shqipëria monarki dhe u bë zogu mbret i parë. Dhe kjo pati ndikim për gjithë shqiptarët. Apo jo. Në vitin 1924 u shqyrua vendi nga okupatorët dhe u instalua komunizmi dhe pati efekt vetëm për Enver Hoxhën, apo jo? Jo, për tërë shqiptarët. Vazhdojnë të kenë pasoja edhe në ditët e sotme. Rezultat i një regjimi të tillë. Në vitin 1990 u shpall pluralizmi dhe ka efekt, vazhdon të ketë efekt në gjithë ne shqiptarë, ne vazhdojmë akoma të flasim për këtë gjë. Pastaj vitin 1997 pati efekt nga veprimet e papërgjegjshme të disa politikanëve apo të gjithë politikanëve, vazhdon të ketë efekt në ditët e sotme. Pra, mëkati i Adamit kur ai mëkatoi si një nga përfaqësuesit, si përfaqësuesi ynë, dhe si i tillë, çfarë ai ka bërë, e kemi bërë edhe ne. Kështu që ne jemi fajtor në rebelimin ndaj Perëndis, dhe pasojat e mëkatit të mosbindjes së tij kanë rënë mbi gjithë njerëzimin. Romakëve 5:12-21. Dhe ju mund të shikoni në mënyrë të veçantë, Romakëve 5:12 thotë me anë të njeriu të vetëm mëkati hyri në botë dhe me anë të mëkatit hyri vdekja dhe ushtria e gjithë njerëzimit. Pra, çfarë kemi parë ne te vargu 7 te Zanafilla 3:7 është që turpi dhe humbja e pavajësisë është efekti i parë i pasojës së rënies së njeriu të mëkatit. Dhe ne u bën në fakt fajtor për shkak të mëkatit. Tani, le të shikojmë në vargun 8, le të shikojmë pasojën e dytë ose efektin e dytë që kishte mëkati mbi Adamin dhe mbi tërë njerëzimin. Dhe së pari ne shikojmë që mëkatarët në dijeni të mëkatit të tyre i fshihen Perëndis nga frika. Megjithatë ai na thret të kthehemi tek ai duke pranuar mëkatin tonë. Tani vini re që Adami dhe Eva çfarë përjetuan atë ndjenjën e fajin. Pra nuk ndjeshin më siç ishin ndjer para se të binin në mëkat. Por në vend që të kërkonin mëshirë nga Perëndia, në vend që të kërkonin favorin e tij, ato përpoqën që të mbulojnë trupat e tyre, pra shikonin diçka nuk shkonte, nuk ishin më siç ishin përpara. Dhe çfarë bëjnë? Përpiqen të fshehin lagursinë e tyre, turpin e tyre, fajin e tyre me gjethe prej fiku. Ky
Kjo është një përpjekje e parë e njeriut që nga ajo kohë, dhe vazhdojmë ta bëjmë, ne vazhdojmë të mulohemi me gjethet e fikut. Po kush janë gjethet e fikut? Janë veprat njerëzore që mendojmë se ne vihemi në rregull me Perëndin. Janë vetëdrejtësia njerëzore me të cilën ne përpiqemi të mbulojmë turpin dhe mëkatin tonë. Por çfarë shikojmë që ata jo vetëm u fshehen, u përpiqen të fshinin veten nga njëri tjetri, por ata u fshehen edhe nga vetë Perëndia. Shikoni në vargun 8. Thuhet, pastaj dëgjuan zërin e Zotit Perëndi që shëtiste në kopsh në fllatin e ditës. Dikush mund të thotë, a ka këmbë Perëndia dhe ecën Perëndia? A bën zë Perëndia, pra bën zhurmë kur ai vjen? Jo. Sipas Gjonit 4:24 ne dimë që Perëndia është frym, por ne dimë që Perëndia e krijoi njeriu për një marrëdhënie personale me Perëndin, apo jo? Dhe Perëndia tani shikon që po ndërmerr hapat e tij të zakonshme çdo ditë që takohet me njeriu. Pra shfaqet në praninë e tij. Pra këtu po na tregon që shfaqet prania e Perëndis. Kjo tregon që ishte e zakonshme që Perëndia i plotfuqishëm të shfaqej çdo ditë në takim me njeriu, për bashkësim me njeriu, duke folur me njeriu. Siç thot një predikues bakt, ai erdhi në kopsh në fllatin e ditës, që është koha më e mirë për të biseduar mes miq. Pra miq gjithmonë takohen në fllatin e ditës, jo në mes të hapës. Edhe Perëndia vjen të vizitojë ata, jo në mes të pikës së hapës, por vjen të takojë në fllatin e ditës. Mbas rënjes se njeriu dhe mëkat nuk ka më që nga ajo kohë bisedë përditshme midis Perëndis dhe njeriu për shkak të turpit tonë. Mëkati ndryshoi gjërat si për Adamin, edhe për Evën, edhe për ne. Ata në fakt thuhet që u fshen nga Perëndia. Si mund të fshihesh, si mund ta mendoj, si mund ta shkojnë në përmend në fakt atyre, po edhe neve, që të fshihemi nga Perëndia. Si Perëndia është i pranishëm kudo. Është marrëzi në fakt ta mendosh një gjë të tillë. Në vend që të prisnin për Perëndin dhe të rrëfenin mëkatin e Perëndisë, çfarë kishin bërë, ata u fshehen jo vetëm nga njëri tjetri, por u fshehen edhe nga, ose madje mendojnë që janë fshehur nga Perëndia, u tërhoqën, u futën diku dhe u fshehen skuzuar nga Perëndia. Një moment vërtet mendoj tragjik. Adami dhe Eva u krijuan që edhe një herë kishin një marrëdhënie personale me Perëndin. Një marrëdhënie të afërt dhe tani ja ku janë, ja po fshihen. Pse? Si mendon? Njeriu vazhdon të fshihet nga Perëndia. Sepse kjo është çfarë ka bërë mëkati neve. Kjo është çfarë i bëri mëkati Adamit. Mëkati na ndan, mbase ata në fakt nuk po mendonin që ai shumë se do të shihte apo jo Perëndia, por thjesht ata ndjeheshin në një mënyrë të tillë dhe mendonin se një farë mënyrë do të ndjeheshin më mirë. Pra ideja është që ata nuk donin të shkonin tek Perëndia. Është njësoj sikur një fëmijë që pasi ka bërë diçka, prindi ka thënë që mos bëj diçka apo bëj diçka, edhe çfarë shohim zakonisht që fëmia s'do të takohet me babain e tij apo me mamën. Ndihet fajtor. Fshihet, mundohet të rrisë sa më larg. Edhe në njëjtën mënyrë janë edhe Adami me Evën. Shikoni vargun 9. Atëherë Zoti Perëndi thirrri njeriu dhe i tha, ku je? Tani, dëgjoni pak, më ka bërë shumë përshtypje mënyra se si Perëndia trajton gjithë këtë, megjithëse njeriu ka rebeluar ndaj Perëndisë, ndaj krijuesit të tij, vjen re se si mënyra se si Perëndia drejtohet Adamit çfarë dhe jo Evës, edhe këtu Perëndia mban përgjegjës Adamin dhe jo Evën, edhe ne si bashkëshortë do të kemi parasysh se ne jemi ata që jemi përgjegjës çfarë ndodh në shtëpi. Kështu që ne do të japim llogari Perëndisë si kemi drejtuar. Sigurisht bashkëshortët do të japin llogari si kanë ndjekur, por ata por burrat çfarë janë ata që janë përgjegjës ndaj Perëndisë. Dhe tani shikoni pak mënyrën se si Perëndia fillon me pyetje. Me një pyetje mjaft interesante, Adam ku je? Sigurisht që Perëndia dinte se ku ishte Adami, apo jo, si mendoni? Perëndia sheh gjithçka. Por shikoni mënyrën se si Perëndia i drejtohet Adamit. Perëndia nuk është se po kërkonte informacion nga Adami, do të mësonte ku je Adam. Sigurisht thot një prind, ku je? Në fakt, prindi e di shumë mirë ku është fëmia, thjesht do që fëmia të vijë te prindi. Pyetja është më shumë për Adamin. Adami kishte rebeluar ndaj Perëndisë, por Perëndia drejtohej në një mënyrë krejtësisht të hirshme. Ku je Adam? Në vend që të thoshte pse je fshehur, apo pse ke ngrënë nga pema, shikoni mënyrën se si Perëndia adreson mëkatin. Është një mënyrë fakt që unë duhet të rritem, sepse unë shkoj drejt për drejt e pika. Ne mund të mësojmë shumë. Fjala e Perëndisë në këtë rast na tregon mënyrën e hirshme se si Perëndia
Ai fare mirë dërtua Adamit, fare mirë mund të thonë çfarë ke bërë. Por në fakt Perëndia tërheq atë nga aty ku është, pra të vijë ai nga aty ku është fshehur vite Perëndia, sesa ta detyrojë atë të dalë. Perëndia tregon një bullësi edhe një herë në mënyrën se si adresohet Adamit, sepse Perëndia edhe një herë është krijuesi ynë shpëtimtar tani që po e thret njeriu ku je. Kështu që Perëndia vazhdon të kërkojë neve, ne si njerëz që jemi të humbur në mëkat. Dëgjoni tani vargun 10. Dëgjoni pak përgjigjen e Adamit. Ai u përgjigj: "Dëgjova zërin tënd në kopsh dhe pata frikë sepse isha lëkuriq dhe u fsheha." Tani dëgjoni nga përgjigjja e Adamit, Adami pse u fsheh? Çfarë u fsheh nga frika? Dhe ai thotë: "Dëgjova zërin tënd në kopsh dhe pata frikë." Pra vini reagimin e parë të Adamit. Ai flet tani si flet. Pra shikoni kur ne kemi rënë në mëkat, si flasim për mëkatin. Pra ai flet si e ka bërë atë mëkati të ndjehet. Pra si ndihet tani në mëkat. Por nuk është i gatshëm ta rrëfejë mëkatin. Ai ka frikë nga prania e Perëndisë. Ai nuk është madje i ndershëm. Ai përpiqet të fshehë arsyeën e vërtetë pse është fshehur. Ne fshihemi dhe përpiqemi vazhdimisht të fshehim çfarë kemi bërë apo çfarë nuk kemi bërë. Kjo është natyra jonë. Instinkti ynë është që i parë është të fshihemi, të fshehim çfarë kemi bërë. Të gjithë ne e bëjmë një gjë të tillë. Në fakt, kjo është hera e parë që shfaqet në Bibël fjala frikë. Shikoni se si Perëndia edhe një herë trajton atë, por shikoni se si mëkati e kthen njeriu nga besimi tek Perëndia, nga dashuria për Perëndin, te frika ndaj Perëndisë. Pra, njeriu tani e shikon Perëndin me frikë. Vazhdimisht njerëzit mendojnë, kur mendojnë për Perëndin, mos po më ndëshkon Perëndia. Gjë e parë që u shkon njerëzve në përmend, ne na shkon në përmend. Na ndodh diçka, gjë e parë që na shkon në përmend, cila është? Mos po më dënon Perëndia. Pra mendimin gjithmonë vazhdimisht mendojmë për Perëndin si person për ta pasur frikë. Kjo është pasojë e rënjes së njeriu të mëkat, që në vend që ta duam Perëndin, ta dëshirojmë të jemi në praninë e Perëndisë, në praninë madje me njerëzit e tij, tani ne kemi frikë nga Perëndia dhe duam të tërhiqemi nga Perëndia, duam të fshihemi nga Perëndia. Mëkatarët gjithmonë në këtë kohë e përshmojnë madje praninë e Perëndisë, sepse nuk e durojnë dot shenjtërinë e Perëndisë, Perëndinë e vërtetë, por jo Perëndinë sipas mendimit tonë njerëzor. Kështu që vini re pra arsyeën e parë, ose më saktë vini re efektin e parë që ka mbi Adamin dhe mbi racën njerëzore. Adami u fsheh nga frika. Pastaj Adami u fsheh thot për shkak të fajit të tij. Vini re thot pata frikë sepse unë isha lakuriq dhe u fsheh. Por Adami edhe një herë, keni parasysh, Adami kishte qenë lakuriq gjithkohës. Perëndia kishte krijuar të tjerë. Po pse ka turp tani? Arsyeja është sepse tani nuk është më i pavajshëm, është e lidhur diçka me qenjen e tij. Për herë të parë, në fakt, në jetën e tij ai ndihet fajtor. Faji në fakt është një gjë e mirë, ndjenja e fajit është një tregues që na ka dhënë Perëndia, një lloj sistemi alarmi për na thënë që diçka nuk shkon. Adami është mbërthyer, në fakt kapur nga turpi i mëkatit. Turpi është çfarë ai ndjen tani dhe ai u fsheh sepse ishte plot me faj. Kur njeriu është plot me faj, ka faj fshihet. Fshihet ndaj njerëzve dhe fshihet ndaj Perëndisë. Ai kishte ndjenjë që nuk mund të qëndronte më në praninë e Perëndisë. Diçka që ne kemi humbur në shoqërinë tonë të paturpshme, shoqëria jonë është e bërë pa turpshme, tani mund të qëndrosh, njerëzit mund të qëndrojnë, mund të gënjejnë sy për sy dhe nuk u skuqet faqa. Në fakt, kur vazhdimisht qëndron në mëkat, nuk bën më përshtypje mëkati. Kjo është efekti i mëkatit mbi ne. Kur vjen puna për turpin e mëkatit, shikoni ndryshimin numër 1. Për shkak të mëkatit ne fshihemi, pra edhe një herë, Adami e pa që diçka nuk shkonte, por nuk shkoi tek Perëndia. Ai u largua nga Perëndia dhe madje u fsheh. Të njëjtën gjë bëjmë edhe ne që nga koha e Adamit. Asnjë njeri nuk e kërkon Perëndin, thuhet te Romakëve kapitulli 3, 11 deri në 12. Madje thot Bibla që nuk ka asnjë njeri të drejtë, as edhe një, nuk ka asnjë që kupton, nuk ka asnjë që kërkon Perëndin, të gjithë kanë dalë nga udha e tij. Pra ne si mëkatar fshihemi. Por nuk është kjo e gjitha. Shikoni pak më tutje. Për shkak të mëkatit ne nxitohemi të fajsojmë të tjerët. Në fakt, shikoni vargjet 11 deri në 13. Fshehja dhe fajsimi shkojnë dorë në dorë me faktikisht me njëra tjetrën. Vini re përse mënyrën e hirshme dhe durimin e madh që tregon Perëndia ndaj Adamit dhe Evës. Me dy pyetje të tjera. Perëndia di përgjigjen sigurisht, por po pret që Adami të pendohet. Dhe një lloj si një prind që pret që një fëmijë kur bën diçka
prindi pret që fëmia të vinte prindrit dhe thotë po kam bërë këtë gjë të rrëfej dhe bërë gjëra në vend, dhe vërteta është edhe për ne njësoj është. Nuk ka shpresë për ne derisa të rrëfejmë mëkatin dhe të shkojmë tek Perëndia. Perëndia në fakt thash i bëri 2 pyetje Adamit. Pyetjen e parë, Adami e shpërfill fare dhe ose më saktë Adami bën sikur nuk e dëgjon fare pyetjen e parë. Edhe pyetja e parë është kush tha që ishte lakuriq? Lakurësia ishte në fakt një gjendje që domethënë ai e dinte. Po pse do ta pyeste Perëndia? Edhe Perëndia me fjalë tjera po i thoshte, ata tha gjarprit, ata tha gruaja, a janë sytë e tu që ta kanë prapë Perëndia po i thotë që ti ke parë diçka dhe tani Perëndia prapë po i kërkon që të pendohet. Perëndia ka pritur përgjigjen nga Adami dhe në fakt Adami nuk i përgjigje dhe i bën një pyetje të dytë të menjëhershme dhe thotë mos vall, ke ngrënë nga pema që unë të kisha urdhëruar të mos haje. Perëndia në vend që ta dënoi, ai në fakt përsëri pret që ai të rrëfej fajin në mëkatin e tij. Cila është përgjigjja e Adamit? Tham, ai e vetoi pyetjen e parë dhe përgjigjet në mënyrë instinkte dhe bën lojra. Dhe cila është loja që ne vazhdojmë të bëjmë si Adami, si mëkatarë në ditët e sotme. Ne luajmë një lojë çdo ditë. Loja është kush e ka fajin. Po unë se kam asnjëherë. Fajin e kanë gjithmonë të tjerë. Kjo është loja. Dhe në fakt ai fajson të tjerët, instinkti ynë natyror i vazhdueshëm i zemrës tonë. Pra, zemra jonë është e graduar në një pikë që në mënyrë të natyrshme, instinktive të mos ta pranojë mëkatin, ta fshet dhe fajsoj të tjerët. Adam, a ke ngrënë nga pema? Perëndia kërkon që Adami të pranojë mëkatin, sepse edhe një herë Perëndia sigurisht e di që Adami ka ngrënë nga pema. Fjala e parë që del nga burri, cila ishte? Gruaja. Ajo e ka fajin. Në fakt, kur takon vazhdimisht bashkëshortët në këshillin biblik, gjëja e parë që del nga goja e tyre, gruaja. Ajo ka fajin. Gruaja, ajo ka fajin. Sigurisht për pyesësh edhe gruan, sigurisht edhe gruaja thotë ka fajin burrin. Është një lojë kush e ka. Kush e ka fajin. Pra kujt janë gjithë fajin, më saktë. Dhe pra ne jo vetëm që nuk e pranojmë çfarë kemi bërë, por kemi në majë të gjuhës, më njëherë na del nga gjuha fajsimi i tjerëve. Për shembull, të tregoj një është pjesë e natyrës tonë njerëzore. Në fakt se kam pyetur Calvinin për këtë, po nuk është se do të kuptonte ta kishte pyetur. Por djalin tim të vogël gjithmonë kur e pyes kush e bëri këtë, ai gjithmonë e ka thotë zakonisht thotë e ka bërë Joeli. Përgjigjja standarde dhe por kur nuk shkon ajo thotë e ka bërë babi, e ka bërë mami, e ka bërë Remi, e ka bërë ti, jo, në asnjë mënyrë. Nuk ja kam mësuar askush. Përsoj. Se e kam marrë nga Adami. Por asnjëherë nuk e pranon çfarë ka bërë. Çfarë shikojmë neve është që Adami fajsoi Evën. Vjen Eva në 10, Adami thotë unë 4 herë. Pra nuk është më ne, pra nuk flet me ne, por gjithmonë ne tani qëndrojmë vetëm për veten tonë. Dakor? Çdo njeri flet për veten e vet. Interesante. Adama e hëngër frutin, Adami i përgjigj, gruaja që ti më vure pranë më dha nga pema dhe unë e hëngra. Çfarë bën Adami? Ai përpiqet të largojë vëmendjen nga vetja e vet, po thotë unë e hëngra, por në fakt nuk e hëngra sepse më dha gruaja, ajo ka fajin. Diçka njohur që ne bëjmë si rezultat edhe një herë rënjës në mëkat. Kur Perëndia na përball neve me mëkatin, në vend që na vi keq, në vend që të trishtohemi për mëkatin, ne fajsojmë gruan ose ai fajson gruan. Apo gënjen Adami? Jo, Adami nuk po gënjen me qëra fjala. Kush ja dha frutin Adamit? Eva. Problemi nuk është që ne nuk është se nuk japim përgjigje të dura, ne gjithmonë japim përgjigje të dura, por Perëndia nuk e pyeti ku e morë frutin ose kush ta dha frutin. Perëndia pyeti a hëngër nga fruti. Interesant, apo jo? Dhe ai i shkon rrotull përgjigjes, po thotë e hëngra sepse ma dha Eva. Ajo ka fajin. Mbase fjalët më të vështira që ne kemi vështirë të nxjerrim nga goja tona, nga goja jonë është unë e kisha gabim. Ne zgjedhim madje
të shtojmë edhe fjalë tjera. Mund them, unë e bëra, por unë e thash, por, pra gjithmonë kemi një por, shfaqësim, justifikim gjithmonë. Nëse ne pranojmë mëkatin, themi e bëra dhe s'duhet të ketë më por. Ku ka por, gjithmonë ka njerëz po shehim diçka ose po justifikojmë vetëm. Rrëfimi vërtet pra është unë e kisha gabim. Dhe tani shikojmë që Adami jo vetëm fajsoi Evën, por fajsoi edhe kë tjetër. Perëndin. Gruaja thotë që ti më vure pranë më dha nga pemat. Perëndi, unë nuk kam faj, ti ma dhe këtë grua. Megjithëse ai tha, wow, tha çfarë gruaje. Tani thot, wow, çfarë gruaje, nuk rrihet më të më. Domethënë, ishte në fakt burrat janë ato që të nxjerrin gratë, rrin për një kohë me ta, edhe pastaj kur nuk u del ashtu siç ata duan, nuk me këtë grua nuk rrihet më. Po herën e parë kush e zgjodhi? Burri. Apo jo? Nuk është se ka ndodhur që siç thot Bobi që Bobi thoshte për Ruthin kur ishte njohur me një ose Bobi për një thënë dhe Bobi Ruthin, është që mund të ndodhë që gruaja mund të jetë ajo që hedh ato grepat, edhe duket sikur ti në fakt ke vajtur tek ajo, por në fakt është e kundërta, çfarë ka ndodhur është që thjesht ajo të ka tërhequr tek vetvetja. Mund ndodhë edhe kjo. Eva na jep një ilustrim të mirë për këtë. Por edhe një herë të themi tek ajo çfarë po thenim është që në vend që të pranojmë mëkatin, ai fajson tani Perëndin. Çfarë guximi në fakt të fajsosh apo do të kuptosh që Perëndia është përgjegjësi për këtë problem. Vini re se si mëkati shtrembëron edhe një herë perceptimin ton. Ne jemi të prirur dhe nxjerrim edhe një herë justifikime. Tamam si Herodi që tha, Herodi tha, unë s'kam faj, lava duart tha me Jezusin. Bëni çfarë doni me ta. Pilati, po. Jo, Herodi ishte në bravo. Ne përpiqemi gjithmonë ta nxjerrim veten të larg. Gjithmonë fokusohemi që ne vazhdimisht të dukemi mirë. Që ne përpiqemi vazhdimisht të hedhim fajin të tjerëve, madje të fajsojmë edhe kur është e mundur edhe vetë Perëndin. Edhe madje që me qira fjalë, çdo herë që ne fajsojmë dikë tjetër, çdo herë që ne fajsojmë rrethanat, jemi duke fajsuar Perëndin. Çdo herë që ne ankohemi, po fajsojmë Perëndin. Çdo herë që ne ankohemi me fjalët tona, ne po ankohemi, po fajsojmë Perëndin, ka fajin Perëndia. Sepse rrethanat të gjitha kontrollohen nga Perëndia. Gjithçka është në kontroll e Perëndisë. Ai ka një qëllim për të gjithë gjërat. Kështu që pse bëjmë këtë? Përgjigjja gjendet te Zanafilla 3. Ne jemi mëkatarë dhe mëkatarët duan aq shumë veten e tyre sa ne kemi shumë qejf ta mbrojmë veten tonë. Ne kemi shumë qejf që dukemi mirë ndaj të tjerëve. Nëse e vëm këtë në dyshim, mendoni pak për këtë situatë. Shikoni, për shembull, mendoni një prind që ka një fëmijë që sillet keq. Dhe i thoni atij prindit, fëmia jot nuk është sjell mirë sot. Çfarë përgjigje do të thotë prindi? Cila do të jetë përgjigje e zakonshme? Fëmia im është në rregull, e kanë fajin shokët. Apo të tjerë nuk e lënë rehat. Të tjerët e ngacmojnë. Ata e bëjnë që ai të jetë i keq. Apo të tjerët nuk e kuptojnë atë, nuk e marrin. Është fëmijë i mrekullueshëm, po nuk kuptohet sa duhet. Ose as fëmijët e tu nuk janë përsosur. Pse merresh me fëmijët e mi? As fëmijët e tu nuk janë përsosur. Pra për shkak mëkatit ne zgjedhim të fajsojmë të tjerët apo rrethanat, domethënë edhe një herë Zotin. Pastaj edhe Eva nuk ngel brava. Shikoni Eva, çfarë bën Eva? Ajo bëri të njëjtën gjë si Adami. Nuk e kanë fajin unë, por kush? Gjarpri. Edhe po nuk kuptonte kush e solli gjarprin këtu? Nëse nuk do të ishte gjarpri, thot Eva, nëse gjarpri nuk do të ishte ardhur të më tundonte, unë nuk do të kisha mëkatuar ndaj Perëndisë. A ju kujtohet përgjigja e Aronit në dhjetën e vjetër, pasi bëri viçin e artë, ai mori të gjithë ato dhathët, mori të gjithë ato byzuliket e gjithë atyre dhe bëri një viç prej arje dhe adhuruan izraelitët. Por kur Mojsiu shkoi ta përballonte Aronin, e mbani mend se çfarë pak a shumë thot Aroni tek besoj se është tek Eksodi 32 nëse nuk jam gabim, por ai pak a shumë po thot nuk është pa im. Njerëzit më detyruan ta bëja. Ata më sollën gurët e çmuar, më sollën byzuliket, i hollën zjarr dhe doli viçi i artë. Kështu që u ajë fajin të tjerëve. Të dashur vëllezër dhe motra. E lejon të tërheq vëmendjen në këtë pikë. Nuk ka shpresë në hedhjen e fajit të tjerëve. Ka shpresë vetëm nëse ne
zbatojmë ato që thuhet në fjalët e urta 23:13. Kush i fshe shkelet e tij nuk ka ose nuk do të ketë mbarësi, por ai që rrëfen dhe i braktis ato ka për të fituar mëshirën. Pra kemi parë pikën e parë që Perëndia na megjithëse ne kemi rënë në mëkat, ne përpiqemi të fshejmë mëkatin, jemi fajtor, Perëndia përsëri na thret neve të pendohemi dhe të marrim përsëri bekimin çfarë e ka siguruar për ne. Edhe mëkatin tonë. Tani le të ndalemi tek gjykimi i Perëndisë mbi mëkatin. Perëndia, shikojmë në vargjet 14 deri në 19 që se si e gjykon mëkatin, dhe shikojmë tre pasoja të gjykimit të Perëndisë mbi mëkatin. Le fillojnë në radhën e kundërt tani. Shkon nga gjarpri tek gruaja dhe shkon pastaj tek Adami. Le të marrim në radhë. Pasoja e parë mbi gjarprin, le të shikojmë pak më nxehtim këto. Pse Perëndia shpalli një mallkim për gjarprin? Sepse gjarpri ishte përgjegjës apo jo? Gjarpri ishte thjesht një kukull në duart e Satanit, por për shkak se gjarpri ishte mjeti që Satani përdori, në fakt për të ndur Evën, Perëndia e ndërshkoi gjarprin. Është siç tha dikush që nëse ju ndodh për shembull që fëmia juaj të supozojmë është vrarë me Qershor, ju mund ta merrni Qershorën ta hidhni në zjarr, mund siç ta shkatroni. Nuk është se ju do të ndryshoni gjë duke prishur Qershorën apo fikën atë që është vrarë, por ju kaq shumë e urreni atë fakt që ajo Qershora apo çfarë do ka lënduar fëmijën tuaj, sa ju s'doni ta shihni më me sy. Dhe Perëndia pikërisht këtë gjë bën. Dhe shikojmë dy gjykimet e Perëndisë mbi gjarprin. E para është poshtërim, dhe thuhet meqense e bëre këtë gjë, qofshi mallkuar në gjithë kafshët e tërë bishtat e fushave, ti vdesën mbi barkun tënd dhe do të hash plur gjithë ditët e jetës sate. Pra vini re tani që nuk është mallkuar jo vetëm gjarpri, por më i mallkuari, pra të gjithë kafshët janë mallkuar si rezultati i mëkatit të Adamit, por në mënyrë të veçantë për gjarprin thotë ishte krijesa më e sofistikuar në mbretërinë e kafshëve, trajnishi, por mallkimi ndikoi në strukturën e gjarprit. Mbase gjarpri besohet që kishte këmbë dhe ecte kështu në mënyrë vertikale, dhe tani ai do të ecte në plur, duke ngrënë plur. Pastaj, së dyti, do të kishte armiqësi, vini re që do të shtihen armiqësi midis teje dhe gruas, midis faresat dhe fares të saj. Fara e saj do ta shtyp kokën dhe ti do t'i plagosësh temrën e fares së saj. Çfarë lloj armiqësie? Dy lloj armiqësish. Pari është një armiqësi midis gruas edhe gjarprit të gruas. Gjarpri është një kafshë shtrese, por tani ajo gjarpri është një ndër kafshët, mendoj, besoj, siç më të neveritshme. Por ne shikojmë në gjarp, nuk themi ose në mrekullueshëm që është gjarpri. Por kishte një armiqësi në një nivel tjetër midis fares së gjarprit dhe fares gruas. Perëndia bëri një premtim. Në fakt ky është premtimi i parë i Perëndisë e Ungjillit. Në fakt fare e gruas do të shtyp kokën e fares së gjarprit dhe fare e gjarprit do të plagosë temrën e fares së saj. Për kë po flet Perëndia? Perëndia nuk po flet më për gjarprin apo për fitoren e njerëzve mbi gjarprin, por Perëndia po flet për një premtim. Dhe thash Zanafilla 3:15 është premtimi i Perëndisë, megjithëse njeriu ka rebeluar, ka rënë në mëkat, dhe gjithatë Perëndia premton tani një shpëtimtar. Është premtimi i parë i Ungjillit, lajmi i mirë i Perëndisë për shpëtimin e mëkatarëve. Dhe që në shekullin e dytë, studiues apo të krishterët, pra njohur edhe në radhë e kanë njohur këtë tekst si që referohet Jezu Krishti, pikërisht para e gruas që do të vijë është në gjithë në atë një nga personat që do të linë si rezultat i ardhje, domethënë i fares së gruas, pra nga gruaja, do të linë një shpëtimtar, Perëndia njëri, që është Jezu Krishti, që merr trup njerëzor dhe që do të shtyp kokën gjarprit, edhe dhe gjarpri do ta plagosë, reflektohet në vdekjen e tij, në por pastaj ringjalljen e tij. Romakëve 16:20 pali deklaroi, tani Perëndia e paqes do të dërmojë së shpejti Satanan në këmbët tuaja. Tani vini re, pra për kë aludon pali, referohet pra Zanafillës. Tani le shikojmë gjykimin e dytë mbi gruan. Pra shikojmë gjykimin e parë mbi gjarprin, tani shikojmë gjykimin mbi gruan. Shikojmë vargun 16, kemi dy gjëra që ndodhin me gruan. Së pari ndikoi te lindja e fëmijës. Ajo do të lind tani me shumë dhimbje, edhe babat e saj do të shtohen. Pra, qofse ngjizja me fëmijë dhe lindja do të ishte diçka e pa dhimbje, diçka e mrekullueshme, tani këndodhet kundërta. Gjithë procesi është në dhimbje për shkak të rënies së
njeriu në mëkat, pra mëkatit e Evës, edhe pastaj ndikimi i dytë është e martesa. Shikoni dëshirat e tua do të drejtohen ndaj burrit tënd dhe ai do sundoj mbi ty. Çfarë do thotë kjo? Fjala në hebraisht që është përkthyer dëshirat e tua e ka fjalën për zotërim, pra ti do dëshirosh ta kontrollosh burrin, por në fakt njëjta fjalë është përdorur edhe Zanafilla 4:7, nëse mund doni ta shikoni Zanafilla 4:7, ku flitet që Perëndia i thot Kainit për mëkatin. Mëkati po të ruante portat dhe dëshirat e tij drejtohen ndaj teje, por ti duhet ta sundosh. Pra është e njëjta fjalë. Pra mëkati donte sundonte Kainin, po kështu edhe gruaja, si rezultat i mëkatit të rënjës së njeriu në mëkat, ajo do dëshiroj ta sundoj burrin e saj, duke hedhur poshtë planin e Perëndisë për role. Pra burri drejton, gruaja është ajo që ndjek. Mund të qenë gruaja drejtonte dhe burri ndiqte, por kishte planin e Perëndisë. Tani kush jemi ne të themi pse nëse do të ishte kështu burra do ankoheshin pse janë gratë që drejtojnë. Është thjesht që kë Perëndia ka vënë përgjegjës. Qenëri përgjegjës nuk do të thotë thjesht se më i lartë se sa të tjerë, apo jo. Kështu që çfarë ne shikojmë është Perëndia tha ai do të sundojë mbi ty, mallkimi i Perëndisë mbi gruan për shkak mëkat është që gruaja do të përpiqet të kontrollojë burrin, por burri thotë do të sundojë mbi të. Dhe pse zihen burri me gruan? Krisht vjen nga koha e Adamit. Është çështje ngatrimit të roleve. Pse ka konflikt në martesë? Sipas Zanafillës 3 vjen pikërisht nga rënja e njerëzimit në mëkat. Para Zanafillës 3 kishte harmoni midis njeriu dhe Perëndisë dhe burrit dhe gruas dhe njerëzimit. Tani shikojmë në fund fare gjykimi i tretë bie mbi burrin, edhe shikojmë fjalët e Perëndisë mbi burrin. Ndikoi te puna e burrit. Si Adami dhe gjithë raca njerëzore, nga ajo moment e mbrapa do të punosh fort thot tokën që të prodhoj ushqim, pra toka do të prodhoj thot ferra dhe gjëmba, do të jetë mundimshme, do të jetë lodhshme thot tani që ti të marrësh frutet prej tokës. Dhe Perëndia bëri Adamin nga pluri thot dhe Perëndia mallkoi tokën. Mëkati i Adamit fakt solli mallkimin e Perëndisë mbi gjithë krijimin e tij. Te Romakëve 8:22 thuhet që gjithë krijimi është nën mallkimin e Perëndisë për shkak të mëkatit të Adamit. Pra krijimi nuk funksionon siç duhet funksionojë. Pra çdo gjë është e tërësisht e prekur nga mëkati, pra nuk është nga qëllimi që Perëndia krijoi ferra dhe gjëmbat. Toka prodhon me vështirësi. Pastaj mund të mos mendojmë mund të mos mendojmë për momentin, por mendoni pak për mikrobet, viruset, smundjet, shkatrimet, prishja, kalbja, fatkeqësitë, dhimbjet, konfliktet. Pastaj mendoni për fatkeqësitë natyrore, që ne i quajmë fatkeqësi natyrore, përmbytje, tërmete, thatësira dhe zi buke, fatkeqësi nga më të ndryshme. Të gjitha këto janë rezultat i rënjes së njeriu në mëkat. Dhe mallkimit Perëndisë mbi tokën. Dhe pastaj ne shikojmë që kjo ndikoi tek ardhmja e njeriu dhe thotë derisa Perëndia në fakt i jep një mesazh të fundit Adamit, thotë derisa të rikthehesh në vet, sepse nga ai që ke dalë, sepse ti je plur dhe në plur do të rikthehesh, do të kthehesh në plur, pra do të vdesësh. Pra ky është një problem serioz apo jo? Ne kemi dëgjuar se çfarë ka sjellë mëkati mbi gjithë njerëzimin, solli turpin, solli fajin, solli edhe dënimin me vdekje. Çfarë do të thotë kjo për ne? Le ta përmbledhim tani mesazhin. Kur Adami kishte mëkatuar, ai ishte fshehur nga Perëndia. Në fajin dhe në turpin e tij, çfarë bëjmë ne? Në mëkatin tonë, në vend që të shkojmë tek Perëndia, ne mundohemi të qëndrojmë sa më larg nga Perëndia. Sepse ne jemi në telash, siç thotë Perëndia, Adam ku je? Ne me fjalë tjera i ikim Perëndisë. Edhe mundohemi të qëndrojmë sa më larg Perëndisë. Kur ne mëkatojmë, ne nuk duam të shkojmë tek Perëndia. Një lloj si fëmia që kur bën diçka nuk do të shkojë tek prindi i tij. Një problem i jonë i madh është që ne madje nuk e duam ta pranojmë mëkatin tonë. Ne jemi mëkatarë dhe e kemi vështirë të pranojmë mëkatin tonë ndaj Perëndisë apo ndaj njëri tjetrit. Kështu që thirrja e Perëndisë përsëri këtë mëngjes kush është? Ku je? Po ju ku jeni këtë mëngjes? Si e shikoni ju veten? Ku jeni ju? Për të ndihmuar në fakt, për të ndihmuar ne gjithë për të vlerësuar marrëdhënien tonë me Perëndin, le të shikojmë shumë shkurt 4 realitete që na sjell Zanafilla 3. Pra ku jemi? Ku jemi mbi të gjitha? Së pari, ne kemi lindur mëkatarë të ndarë nga Perëndia. Pra, a e kuptoni ju këtë mëngjes që ju keni lindur mëkatarë, që ju jeni mëkatarë, ju keni një natyrë mëkatare.
Adami u bë mëkatar kur ai mëkatoi, kurse ne kemi të shiguar një natyrë mëkatare. Të gjithë pa përjeshëm, të gjithë pa dallim, ne jemi mëkatar. Dhe të gjithë jemi fajtor. Adami veproi si kreu I racës njerëzore, si profesuesi ynë. Kështu që ne jemi të vdekur, thuhet te Efesianëve 3, Efesianëve 2, 1 deri në 3, faje dhe mëkate. Ne jemi të vdekur për Perëndin. Kështu që ne nuk e duam fare Perëndin dhe nuk duam të shkojmë tek Perëndia. Së dyti, ne jemi të prirur të nxjerrim justifikime. Ne kemi parë tashmë. Ne kemi justifikimin në gjak. Me fjalë tjera, a ishte gjithë faji I Adamit? Jo. Ne të gjithë vazhdojmë të bëjmë të njëjtën zgjedhje si Adami. Po të ishim në vendin e Adamit, ne do të bënim të njëjtën gjë si Adami. Pra ne zgjedhim vazhdimisht rrugën tonë. Ne nga ana sipërfaqësore përpiqemi të jemi njerëz të respektuar, njerëz të pranueshëm. Ne vazhdimisht përpiqemi ta shfaqim vetvetes si njëri I mirë, edhe përpiqemi të dukemi mirë. Kjo është pjesë e natyrës tonë të rënë njerëzore. Ne kemi shumë të vështirë të pranojmë që jemi mëkatar. E kemi shumë të vështirë të pranojmë fajin tonë. Gjithmonë ja hedhim fajin rrethana apo hedhim fajin të tjerëve. E vërteta është që nuk ka shpresë për asnjë person derisa ai pranoj apo jo pranoj që është mëkatar dhe ka nevojë për shpëtim. Jezusi madje tha, po të shikojmë kur farisejt ju afronin Jezusit që tha po edhe ne duam shërim, Jezusi besoj nëse nuk e keq citoj, I tha ju qëndroni në verbërinë tuaj, ju mendoni se jeni të mirë, ju mendoni se jeni të drejtë, unë do t'ju lë në verbërinë tuaj, po e parafrazoj. Pra nëse ju refuzoni mëkatin tuaj, pranoni mëkatin tuaj, ju do të vdisni në mëkatin tuaj. Të ndarë nga Perëndia. Ju jeni ndarë nga Perëndia. Dhe së treti, ne duhet pajtohemi me Perëndin. A është mundur kjo? Po, përmes Jezu Krishtit. Perëndia ka dërguar Jezu Krishtin në botë për të na pajtuar dhe për të cilë pajtim me veten e Tij. Te Paraqit 15:22 thuhet qartë, sepse ashtu sikur të gjithë vdesin në Adamin, kështu të gjithë do të ngjallen në Krishtin. Pra pse Perëndia u bë njeri? Pse Jezu Krishti ka ardhur në botë? Për të shpëtuar juve. Jezusi vdiq në kryq për mëkatet tuaja. Jezusi u ngjall për të provuar që ai kishte shlyer mëkatin ton. Ai mori dënimin për mëkatin ton. Ai edhe për mëkatin e Adamit dhe për mëkatin ton. Kështu që ne duke venduar në besuar tek ai, ne kemi jetën e përjetshme të pajtohemi Perëndin dhe të vimi në rregull me Perëndin. Kështu që nëse Adami I parë zgjotet mëkatonte, Adami I dytë vendosi të bindej Perëndis deri në vdekjen e kryqit për neve. Edhe e fundit është që realiteti I fundit është çfarë ne kemi nevojë, është që ajo çfarë Perëndia ka siguruar për ne në Krisht. Perëndia ka siguruar një shpëtim. Edhe unë ju ftoj përsëri këtë mëngjes që ne të vim tek ai si mëkatarë të humbur, edhe të kërkojmë shpëtimin e Tij, pra vazhdoj të na shënderojë, dhe nëse ju në këtë mëngjes edhe vazhdoni përsëri të besoni tek vetja juaj, te mirësia juaj, tek që ju akoma refuzoni të pranoni këtë mëngjes që ju jeni mëkatar, jeni fajtor apo fajtore, ju do të vdisni në mëkatet tuaja. Në zemrimin e Perëndis, të ndarë nga Perëndia, edhe do të takoni Perëndin, nuk do të takoni asnjë Perëndin, vetëm do të takoni gjykimin e Tij të përjetshëm në fakt. Kështu që Perëndia ka dashur aq shumë mëkatarët, ka dhënë birin e Tij për shkryerjen e mëkatet të tyre, për të na kthyer, për të na pajtuar. Ai këtë mëngjes ju fton. Ai këtë mëngjes ju thret. Ejani tek mua. Ai këtë mëngjes thot ku je? Ku je? Ku je? Ktheu tek unë. Dil nga pranoj mëkatin. Mos u fshi më. Pranoj mëkatin, pendohu, edhe do të njohësh bekimin tim. Vetëm në Krishtin hiqet mallkimi për mëkatin. Kështu që ju ftoj këtë mëngjes të pendoheni nga mëkati, besojmë në Krishtin si vetëm shpëtimtar. Lutemi së bashku. O dashur, ne të falenderojmë këtë mëngjes për fjalën tënde, falenderoj që ajo na tregon qartë se çfarë ka ndodhur me ne. Falenderoj për mëshirën dhe për hirin tënd të madh. Ndihmo Zot që ne vazhdimisht të vazhdojmë të pendohemi, të pranojmë mëkatin tonë, të rrëfejmë atë ndaj Teje dhe gjithë njerëzit që mëkatojnë, edhe të vazhdojmë të përjetojmë bekimin tonë çdo ditë për lavdin tonë. O Zot, lutem për hirin tënd, për çdo që është sot këtë mëngjes. Unë lutem për Zot për ata persona që këtë mëngjes akoma besojnë që njerëz të mirë. Akoma besojnë te vetëdrejtësia e tyre, besojnë që te rrobat e tyre të ndotura prej mëkatit të tyre. Edhe Zot besojnë që ata do të shpëtohen sepse janë njerëz të mirë. O Zot, ki mëshirë për ta. Ki mëshirë për shpirtet e tyre. Hapo sytë e tyre të shikojnë mëkatin e tyre. Të shikojnë o Zot rebelimin e tyre ndaj Teje. Dhe unë lutem o Zot, në mëshirën e hirin tënd, rilindi ata për lavdin tënde.
të njohin o Zot më shumë se sa thjesht bekimet e kësaj bote, dhe çfarë do të fitonin ata nëse fitonin gjithë këtë botë dhe humbisnin shpirtin e tyre. Unë lutem për shpirtin e tyre, lutem për ta Zot që ti do të japësh shpendim atyre këtë mëngjes. Lutemi për gjithçka në emrin e Krishtit.